12 do bëj. Ti ti bëj. Për zotin o konflikt. Kush dëshit jetë në parti? Kush dëshit jetë në shtet? Vetëm të japin popullit. E të punojnë, një fjallë, e të nimërin njerëzit. Kush dëshit jetë? Cë dhe parti vetët. Nuk jam se o ti demokratit asë për punë qaj drejtim. Nuk po ma njëma asë njësëm të punu vetë. Jo, po përveç e dirame se po njëri këtu. Jo. I dhanë proba. I dhanë. Nuk ka për të vaqafe e dirame. Ai thohet grun ti Leqë që kosh që shofish ato shpras në mëzot Kova më kdes të mëse Pad Nga viti 90 deri ka 2007-2008 kishte gjallëri më shumë, ndërsa sot s'ka met asnjë. Jo, s'ka fare, ja simi, ja na shef, s'ish na shef ti jemi. Në përgjithësi, pas vitit 90 kemi punuar shumë mirë. Nuk ishim zbashku gjithë, fkaçim njëna tjetrën, shkoshim ke ora ime, po ai shkoten e shkoshim në kasë aja, me fjalë çdo gjë kishte lezet. Sot nuk shef asnjë, as me lek. As pa lek, po ka lezetin e vetë në bujtësia, ka lezetin e vetë. Ka lezet shumë bili jë pak. Sët, i shef gjënët e shkret, mësimit janë shkret veni, është plek fshati, është plek veni, nuk di si të thamë se është bë veni. I ka morë kërbeti komplet trit, i ka morë kërbeti, edhe ato si janë, nuk punin ma, fare. E kanë bezdi i bujtësin, nuk e kanë më tjef. Për zotin e rëti me vu dërë qeveria, fshati me thanë drejt, ka perspektivat e veta, ka bukurin e vetë, në për vetë e kështu felim. Në është të do të thonë se ju s'kini hetë, s'kini lujë, s'kini pa ma mirë këta rinia, po unë asë një herë nuk e përkratë me ndim, vetë të më venin tim. A një gjënë që i shifet mësi, nuk ka ma para 10 vjetësh, këmë pashku njëni me tjetërin, gra, burra, të mlevë, bujtësin, e në blektorin e boshëm, me në betë të i rytë. Me rratë, të shtesë ka ma ka gjelë në bishtë lepe, e nëse kush këmi gjelë në pletë ma. Sëtë kanë gjelë për atë pletë, të rritë kanë hikë. Qishë në vitin 90, njëre ka 2010, isho 2010, ka qënë qëtër sistem, qëtër ko, ishim, bëshim punën prashitjen, bërnat im dishin njërë që tani, nuk gjenë një edhe me pare. Jo se imi, se kemi ato parët mdoje, po edhe me lek nuk mund të gjensh një me të një mund me që bërë një këshpia. Tani nam vetëm nuk bëmë të asin gjenë, edhe hajtë që të bëmë i tjetra të rejë. Po për menimin ti, mund jam shumë, Michel, kam qef që punën e tokën më stalej vjerë,
po ku më ta mosha filloi e në lene, nuk kemi shme bëna. Fëmija, rinia nuk kanë shtu, së s'ka pare, s'ka të ardhme.